Okay, dhe një pyetje tjetër, zoti Balla. Një vllajt të një drejtori të rëndësishëm në Shkodër është bërë objekt i një atentati, ndaj tij janë ndërtuar 80 plumba, ndërkohë që disa ditë më parë në Lezhë pranë një shkolle ka pasur një tjetër atentat ku ka qenë i përfshirë një zyrtar lokal i asaj zone. Në qarkun e Lezhës janë 4 vrasje të pazbardhura vetëm në muajt e fundit. A ka marrë krimi një revansh në vend? Tani, unë nuk e di ku e shikon ju revanshin, unë di them që ka një revansh të shtetit të gjitha agjensive lizbatuse kundër krimit të organizuar në vend. Dhe kjo është një prej sfidave më të rëndësishme. Fakti që meqense po flisnim për Interpolin, faktin që në 7 muajt e fundit kemi një shifër historike të identifikimit, të gjetjes dhe të ekstradimit personave me rrezikshmëri të lartë. Dua të ndaj me ju faktin që javën e kaluar kemi arritur të ekstradojmë nga Kosova një prej personazheve më të njohur të krimit organizuar në Shqipëri, i akuzuar për vepra të rënda përfshirë këtu trafik ndërkombëtar të lëndë narkotike. Dje pas dite kam pasur një telefonat shumë efikase me ministrin e brendshëm të Spanjës lidhur me problematika që lidhen me luftën e përbashkët kundër grupeve kriminale që veprojnë mes Spanjës dhe Shqipërisë, dhe shumë shpejt do të firmosim edhe me ta një memorandum të bashkëpunimi për të krijuar njësi të përbashkëta hetimore në luftën kundër krimit. Dhe po ashtu policia e shtetit e ka të qartë e para në rastin e Lezhës, gjithë ngjarja është zbardhur. Jeni keq se keni informacione. Ju lutem. Ngjarja që ju përmendët është zbardhur dhe personat do të përballen me drejtësinë. Jam shumë i sigurt dhe kam besim për gjithë ekipin që po drejton hetimet në Shkodër. Unë nuk kam thënë asnjëherë që në Shqipëri nuk do të ketë plagosje apo dhe larg qoftë ngjarje kriminale me humbje jete, por ajo që është rëndësishme është që në Shqipëri policia e shtetit e ka arritur ndjeshëm fuqinë e saj zbuluese për të shkuar në fund ngjarjeve kriminale jo vetëm të reja, por edhe të vjetra.